Djetë juris kanë shpërur vullnetin për të bërë barantar të gjukatës kushtetuese duke sinuar të zëvendësojnë Elsa Toskën në cila u dorhoj papritur me datë 19 shtatorë. Alfred Bala, Eris Hysi, Gendian Zyberi, Rena Niko, Klodian Rado, Naureta Lagami, Nertila Sadedini, Nurihan Seiti, Roland Ilia, Sinan Tafajt janë persona që kanë aplikuar në kuvon për të bërë antar të gjukatës më të lartë në vend. Me semrave që kanë aplikuar, bje në sy aplikimi i shkreu të këshillit të lartë të prokuroris Alfred Balaj, i cili u largua pak muaj më par pas i u shkarkua nga shkalla i dyte vetingut. Nërko, kandidat është edhe i shkreu i këshillit të lartë gjytsor, Naureta alagami mandati së cilit s'kishtë mbaruar shënë edhjetor të viti 2023, por u zëvëndësua vetëm një javë më par nga parlamenti. Nërko, Nurian Meta Sejti ka qënë antare këshillit të lartë të prokuroris dhe para pak javësh. Ta Tashmo është nëndorën e kuvondit për të zgjedhur antajnë e nënë të gjukatës kushtetuese duke e zëvëndësuar Elsa Toskën. Antari që do të zgjede do, do të shëndrojnë në dëtyrë dhe në vitin 2028, ko kur do të duhet i përfundon të mandati Elsa Toskës, nërsa zgjedea do të vi me 3 të pesat e antarve të kuvondit.